nuk hezitoj të balafaqohet me sfida të shumta duke I dedikuar jetën e vetë për të bërë ndryshime në botë. Kështu është përkufizuar figura e Shën Terezës në ceremoninë e shënimit të përvjetorit të lindjes së saj në komunitetin shqiptar në Shboa. Në një nga manifestimet që është mbajtur në qendrën Nën Tereza pranë kishës katolike shqiptare, zonja e Shkodrës në New York. Është një manifestim ky që tashmë ka mbindur në shndruar në tradicional dhe kolegu Alil Mulaj na njofton në detaje për këtë ceremoni dhe pjesëmarrjen e madhe të shqiptarëve për të nderuar figurën e Shën Terezës. Figurën e shenjtores së dashurisë. Përvjetorin e Shën Nën Terezës e shënoi dhe komuniteti shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë ceremoni për Shën Nën Terezën, me respekt dhe dashuri foli meshtari Don Pjetër Popaj. E falerojmë Zotin për edhe argëtojmë njajtën kohë, për arsye se Nana Tereze vetëm zemrën na ka lënë, në zemrën e çdo njëri prej nesh. It's a remarkable day because we get some. Ndërsa këshilltari I qytetit të New Yorkut Mark Jonai para të pranishmeve vlerësoi këtë ditë si ditë e jashtëzakonshme, meqë sipas tij ky rast jep mundësi të reflektojmë dhe të kujtojmë bijën dhe motrën tonë, atë të cilën bota mbar e njeh si Nën Terezë, e cila nuk hezitoi të ballafaqohet me sfida të shumta, duke dedikuar tërë jetën e vet për të bërë ndryshime në botë, virtyt ky që e barti me krenari përmes traditës dhe kulturës sonë. A person that dedicated herself and her life to making a difference in the world. Për Nën Terezën foli edhe kryetari I qendrës Mariam Cubi. Unë Bojaxhiri ka vazhduar në aktivitete të shumta dhe baba Kol Bojaxhiu që ishte nga Prizreni dhe nena Drone nga Gjakova e kanë majtën me një besnikri familjen me një tradit kontare dhe çdo herë kanë pritur miq, kanë pritur, si për të thome, Lazer Mjeden im Zotin, pastaj meshtarin Zeframa dhe shumë personalitetet të asaj kohë, për shkak se Kol Bojaxhiu ishte shumë I sukseshëm në biznes, ata që në tregti, por njëjtën ku ishte edhe aktiv në çështjen e drejtave të komit shqiptar. Me shënimin e përvjetorit të lindjes së Shën Nënës Terezë, ceremoni kjo organizuar nga komuniteti shqiptar që jeton dhe vepron në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, para të pranishmeve recituan poetët Mhill Velaj dhe Ton Paloka. Mbete flake shejtë për vitnis, gjithë shka flijovë në emër të mirësis. Nuk ka gjohë ma madhështore se puna jote Nën Tereza, bia e një populli më të lashtë e të lartishëm ndër breza. Ndërsa, grupi I valëve Roza Fati valëzoi nën tingujt e këngëtarit të mirënjohur, Gzim Nika.